Përshëndetje të nderuar televizionistë, në 45 minuta sonte do të flasim për aktualitetin politik, padyshim që pas reformës në drejtësi, në vëmendje të politikës shqiptare është reforma zgjedhore ku ka qëndrime të ndryshme nga të paktën tre palë në këtë lojë të rregullave të reja të zgjedhjeve që do të zhvillohen në 2017 në 18 qershor. Për të folur për këtë temë, por edhe për koalicionin e majt PSLSI, kam të ftuar zëvendëskryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili. Zoti Vasili, më mbrëmë, shkënaqësi që ju kam në studio. Mirë u gjej. Unë doja ta nisja së pari me çështjen e reformës zgjedhore. Ju keni qenë sot në komision, u duk sikur palët po binin dakord rreth një qasje të re mbi domosdoshmërinë e pranimit, votimit dhe numërimit elektronik. Në fund konsensusi u prish dhe kur nuk ka konsensus duket se vjen në radha e LSI-s. Kështu do të jetë edhe kësaj radhe? Jo, nuk besoj që në këtë çështje shtohet problemi radha apo jo radha e LSI-s. Problemi është shumë i qartë dhe i drejtë për drejtë. Na duhet të përmbyllim patjetër këtë disa ndryshime, disa përmirësime që ka nevojë kuadri zgjedhor në Shqipëri, bazuar mbi ato rekomandime të OSBE-s deri për dy zgjedhje, edhe për zgjedhjet 2013 dhe 2015. Po. Këto janë detyrimet, njëkohësisht kemi edhe një problem jo të vogël, që është kriza e kohës. Po. Pra duhet të përballemi me të dy këto prerogativa edhe që duhet kryer një proces i caktuar, përmirësimi njëkohësisht dhe një kohë e cila nuk është në favorin ton, pra çdo ditë e humbur nuk është në favor të reformës, pasi kërkohet që këto ndryshime të miratohen shpejt, pasi dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të adaptojë pastaj kuadrin rregullator lidhur me ndryshimet e reja të përgatisë administratën zgjedhore për të përballur zgjedhjet dhe për të realizuar ato me sukses. Çdo ditë e humbur nga komisioni është një ditë e humbur për administratën dhe një cilësi më i ulët në zgjedhje. Këto janë shinat. Sa i takon dakordësisë apo të mos dakordësisë, se një çështje ka mbetur, po, sot debati më i fortë ishte në mbyllje të veçantë për çështjen e numërimit votimit elektronik. Po. Ju në fakt keni propozuar një qasje tjetër, por megjithatë mbetemi te kjo pikë, sepse besoj ju keni propozuar shtimin e personave që do të ishin pjesë e grupeve të numërimit. Jo, ne nuk kemi qëndruar në këtë çështje të votimit elektronik, pasi për lidhur me këtë çështje, me çështjen e përdorimit të teknologjisë në zgjedhje, e quajmë një problem të shteruar, pasi për këtë çështje ndryshimet e bëra që në 2013-ën me konsensus plot janë parashikuar në kodin zgjedhor. Po. Është e njohur publikisht që nuk ka ndodhur në praktik për arsye teknike, jo për arsye vullneti politik. Partia Socialiste dikur dhe LSI në opozit atëherë dhe Partia Demokratike në majorant u dakordsuan për këtë çështje. Ne nuk kemi zgjem dakordsi të re, pasi jemi dakordsuar dhe këto janë gjëra të fiksuara në kod, se cilat janë mundësitë teknike për realizimin në praktik dhe për realizimin në Shqipëri të këtyre standardeve teknologjike të reja në zgjedhje, unë kam propozuar për këtë çështje në mënyrë konkrete që tu kërkohet ekspertëve të OSBE Odirit të japin një opinion e tyre mbi realizohet dot një proces i tillë, është një proces praktik, koha që kemi dispozicion na premton apo jo për ta realizuar dhe mbas këtyre opinioneve të ecin. Pasi nuk kemi konsensus politik gjem. Po. Kjo për mua, se sot palët më duket se te kjo pikë nuk kanë dakord zoti Vasili. Pra, Partia Socialiste tha të dëgjojmë një herë ekspertët e OSBE-s, ndërkohë PD thoshte të kalojmë vendimin, pastaj të marrim vendimin e. Unë jam shprehur që në fundin e mbledhjes që shkoi, edhe përpara mediave tuaj, që ne duhet të kërkojmë patjetër një mendim OSBE auditi, për dy arsye. Panshmëria është e plotë dhe nuk vjen diskutim, s'pari. Po. E s'dyti, kemi dhe një ekspertizë në nivelin profesional më të mirën që mund të kërkohet. S'kemi ku e gjejmë më të mirë se kaq. Megjithëse ç'është problemi është teknik, do vetë ta kërkojmë atje ku është niveli më i mirë i kësaj gjëje dhe më të mirën afrohen ose bëhet deri. Pra, çështja për çështjet e numërimit dhe votimit ju kërkoni mendimin ose bes. Por që edhe televizikuesit na ndjek. Po. Por derisa jemi dakordsuar që në 2013 dhe e kemi parashikuar në kodin zgjedhor, politika ka folur nëpërmjet deputetëve, komisioneve njërën tjetër. Nuk ndodhi, ju dini u zgjodhën dhe dy
rreth e pilot, Fieri dhe Tirana. U shpenzuan edhe para për këtë punë, me që kam gjuar rreth 4 milion dolar, dhe nuk u realizua në praktik për një arsye shumë thjeshtë, sepse nuk u mundësua, teknikisht që e pamundur. Tani përsëri, do të rrasim teknicienët, na thonë, e realizojnë se realizojnë dot. E bën dot Shqipëria me kushtet, me infrastrukturën që ka qoftë kartet elektrik, informatik, etj. Këtë çështje? Po, jo. Dhe nuk kam pse kërkojnë një vullnetëri politik, se ky vullnetëri politik është i fiksuar. Ndaj dhe ideja e marrjes një vendimi ishte një ide fiktive. Në opinionin tim. Sigurisht Partia Demokratike mendon është ka mendimin e saj. Nuk kam ndërmend të unë as të polemizoj, as të bëj betejë me kërkënd. Por problemi është i tillë, rast se në tavolinën e punës, ekspertët ndërkombëtar thonë që kjo është realizueshme dhe ju keni kohë plot për ta bërë këtë punë, në opinionin tim nuk më duket se kemi kohë. Por në qoftë se ata na sigurojnë, me kënaqësi ta bëjnë. Nuk ka njëri kundër kësaj gjë. Por që t'i futemi eksperimentit të ri dhe të bëhemi prap jo serioz, siç ndodhi në zgjedhjet e 2013, ku u tha dhe kjo nuk u realizua, ju marrin mend, vajtën dhe u instaluan pajisje dhe u paqë, ishte pamundur. Këto besoj që nuk i interesojnë shqiptarëve. Dakord, mund të marrim miratimi platformë, mund të jetë një detyrë e cila mund shtrihet në kohë, në 2 në 3 vjet për të realizuar për zgjedhjet e tjera, po si është një sfidë apo? Mund si kthejmë do të përgjigjemi kësaj sfide në këto zgjedhje, po nuk janë zgjedhjet e fundit në Shqipëri. Kemi plot zgjedhje të tjera dhe detyra për të pasur standarde sa më të mira është një prerogativ që ne kemi para syve. Pra nëse kuptova mirë zoti Vasili, ju shprehni për këtë gjë le të thotë jam mendimin e vet ose beja që është le të themi organizmi më i mirë, por gjithsesi ju në parim mendoni që nuk ka kohë për ta, duke u nisur nga përvoja. Nuk duhet parajgjoj asgjë. Po. Nuk duhet parajgjoj asgjë. Problemi është çdo ditë e humbur është një ditë në dëm zgjedhjeve. Me qartë. Sa më parë do drejtohemi aty dhe të marrim një opinion dhe tavolina e punës së komisionit të zgjedhjeve të ketë opinionet përkatëse, opinione garantiste, pra që japin garanci, dhe mbi to të marrë vendime. Zoti Vasili, megjithatë këtë çështje duket se opozita po e kthen në kalë betejë, e keni dëgjuar dhe sot. Të më falni, asnjë nga ne nuk është ekspert informatik për këtë çështje. Po. Ka dhe jurist shumë të zot atje në komision, që janë dhe deputet, kolegë nderuar, në majorancë dhe opozitë. Po nuk jemi ekspert teknologjik, as ekspert informatik. Këtë detyrë s'mund t'ja marrim, nuk mund t'a akseptojmë pse është e jona. Na japin të tjerët që kanë besueshmëri dhe panshmëri dhe mbi to vendosim ne. Megjithatë unë po i referoj edhe një herë qendrimit të opozitës, duket se së fundmi Partia Demokratike dhe aleatët të mbledhur e kanë kthyer në një kalë betejë votimin elektronik, madje edhe me kushtin për të shtyrë zgjedhjet. Si ju duket ky qendrim i opozitës? Pavarësisht se ju e dini shumë mirë, keni qenë në opozitë, rregullat e lojës për zgjedhjet zakonisht janë rregulla që bëhen për opozitën, nuk është se majoranca ka nevojë për rregullat e lojës. Tani jemi objektiv për një çështje. Një nga problemet themelore që kanë pasur zgjedhjet në Shqipëri ka qenë deformimi i votës. Po. Në mënyrë të veçantë në procesin e administrimit të saj. Po. Do të thotë, vazi votoi, mënyra e numërimit krijonte kontestime të mëdha dhe kërkonte edhe shpeshherë kërkesa e rinumërimit ishte një kërkesë e vazhdueshme. Po. Ju dini shumë mirë që në 2013 e këtej, edhe në 2015, nuk ka pasur kërkesë gjikundi në asnjë rast për rinumërim. Po. Pra do të thotë, i është dhënë një përgjigje këtij standardi. Jemi të sigurt që votohet dhe numërimi i administrimit të votës bëhet me korrektes. Nuk ka më vërtet as ose më Odiri, nuk ka pas vërtet për këtë çështje. Po. Dhe fokusi i propozimeve tona ka qenë përqendruar në mënyrë të veçantë në fenomenet siç ka qenë shitblerja e votës nëpërmjet premtimeve të gjitha llojeve, para, ku diun një vot pune, ku di se çfarë, dhe në mënyrë të veçantë BSI ka propozuar masa shumë të rrepta shtrënguese me qëllim të vetëm, votimi të jetë i pastër. Kërkush të mos votojë nën presion, apo nën shantazh, apo nën presionin e premtimeve, të cilat shpesh ndodh që mund të jenë të rreme, të cilat edhe i bëjnë pisë zgjedhjet edhe nuk nxjerrin kush janë vërtet fitues të vërtet. Pra, në këtë moment që jemi, problemi i administrimit ka marrë disa përgjigje pozitive. Është vendosur një standard i caktuar. Po. Një nga detyrat që është lënë nga OSB Odiri ka qenë depolitizimi i komisionit, ku dukshëm nuk ka dakordsi nga opozita. Po. Pra, në këtë standard ata nuk janë dakord. Dhe pa dakordsinë e tyre, pa konsensus, ky gjë nuk është smuteci. Ka veto aty prandaj. Po pikërisht për këtë gjë. Se është me bashkëkryetar. Pra, kemi një çështje të madhe, sepse një nga pretendimet e mëdha që opozita ka pasur
nuk po i futem çështje sa të drejt apo sa s'ka pasur drejt, ka qenë problemi i shitbjerës votës. Po. Përfshirë këtu votimin familjar, përfshirë votimin në premtime të caktuara, janë denoncuar në media rastet të pagesave dhëna për të marrë votën e tjerë e tjerë. Ne në këtë çështje kemi qenë shumë perë, kemi bërë dhe disa propozime që janë i keni dhe ju, mediat ju e keni pasur. Janë 7 pika dy prej tyre momente janë që depurojnë në mënyrë të jashtëzakonshme këtë gjë. Së dyti ka pas propozime konkrete për të forcuar në mënyrë maksimale transparencën e financimit të partive. Po. Pra, me para të dyshimta që s'dihet se nga vijnë, duke kapse bëhen fushata shtrenjta ku parat që vijnë nga burime jo të pastra influencojnë politikën. Edhe këtu kemi propozuar masa shumë pera, cilat janë kanë qenë dhe këto shqetësim madhor i opozitës. Po. Së treti ka qenë çështja se si do në procesin zgjedhor ne ecim përpara duke pasur për shkak një proces sa më të shpejtë. Ne kemi propozuar një masë konkrete. Ne sot numërojmë në 90 vend votime, vend numërimi. Vend numërimin. Ne kemi propozuar dyfishimin 110 afër 200. Po. Dyfishim. Për çfarë kemi bërë këtë gjë? Duke ruajtur një standard të arritur, po duke pasur dy fishimin, ju e kuptoni, do shkurtojmë kohën dy herë. Gjose ky një numërim zgjas të 3 ditë, do të dasë një ditë e gjysmë. Ku ishte thelbi propozimeve tona? Thelbi propozimeve tona përfshir këtu dhe një propozim, cili ka qenë në krye të gjithë propozimeve, ka qenë aplikimi i listave të hapura. Po, do të kalojmë këtu, por mbetem pak tek pa ta mbaroj këtë çështje. Pra do të thonë ne kemi dhënë përgjigje praktike disa shqetësimeve që kanë qenë madhore për procesin. Po. Ka qenë shqetësime edhe të opozitës shqiptare. Ka qenë shqetësime dhe të OSBE-s. Dhe janë dhe shqetësime që mund të realizohen brenda kohës së shkurtër që kemi në dispozicion. Do të insistoj edhe njëherë te kërkesa e Partisë Demokratike për votim dhe numërim elektronik duke kushtëzuar me zgjedhjet edhe me shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Zoti Vasil, do doja një përgjigje të prerë nëse mund shtyhen në zgjedhjet nëse është një kërkesë kaq e fortë e Partisë Demokratike. Në këtë vend janë shtyrë zgjedhjet për opozitën. A mund të rikthehet si precedent? Kam bindje që... Apo majoranca është e vendosur që të mos ketë shtyrje? Jo, nuk është problemi. Është e bindur apo s'është e bindur majoranca. Këto datat e zgjedhjeve janë vendosura me kushtetutë. Po. Dhe zgjedhjet shtyhen për rrethana madhore. Po. Lloji i numërimit apo i votimit është një opsion. Mund votohet me elektronik, mund votohet edhe pa elektronik. Pra nuk është një rrethana madhore, po thoni. Po nuk mund tjetë rrethana madhore se pothuajse 95% e Europës voton jo në mënyrë elektronike. Po. Nuk voton në mënyrë elektronike Franca, nuk voton Gjermania, nuk voton Italia. Mund të them që asnjë vendet e mëdhenj të BE-s, Anglia po doni, Spanja po doni, këtë doni ju, nuk voton. Pra, nëse është çështje opsioni, pra, po. Një përmirësim standardi nuk është një kusht madhor. Në gjykimin tim. Po. Opozita ka gjykimet e saj. Nuk ndërhyjnë në gjykimet e opozitës. Unë jam i kësaj bindje të palëkundur, që data e zgjedhjeve nuk ka asnjë arsye të shtyhet për këto arsye. Nuk di arsye të tjera. Me këto arsye janë arsye logjike. Për çfarë arsye? Ne kemi rënë dakord, po, vitin e parë, që ato fletët nuk mos numërohen më siç numëroheshin në mënyrë tradicionale, po të skanoheshin. Po nuk mund të thoshin, po nuk janë shtyrë zgjedhjet se nëse nuk do skanoheshin zgjedhjet do të shtyrëshin. Në qartë. Pra nuk është një arsye për të shtyrë zgjedhjet pak a shumë. Logjikisht, unë po ecim në rrugën e logjikës ftohtë. Do ku na çon logjika, jo ku na çon takticizmi politik. Zoti Vasili, ju pyes pak për listat e hapura, se zoti Balla sot për herë të parë ka dhënë një argument se pse Partia Socialiste nuk është pro këtyre listave të hapura, ka thënë që dëmton barazin gjinore, garën që ju madje edhe vetë si parti ke i kushtoni një vëmendje të madhe, do të dëmtonte përfaqësimin e grave në parlament. Sa qëndron kjo dhe a mund të gjendet një marrëveshje me aleatin tuaj për listat e hapura? Çiko, problemi është shumë i thjeshtë në këtë rast. Kjo që zoti edhe miku im Balla thotë është një hamendje. Po. Tani hamendjet nuk janë objekt diskutimi. Pra po thoni që s'është e vërtetuar që mund ndodhë kështu. Po hamendje nuk e kemi provuar këtë. Po. Dhe pyetja ime është kjo. Po ato vende që aplikojnë listat e hapura dhe janë vende shumë zhvilluar europiane dhe që kanë për çështjen e barazisë gjinore shumë më të fortë më të konsoliduar nga ne dhe shumë më parimore se sa ne. Pse kanë aplikuar? Ky maskilizmi është vetëm shqiptar, nuk është pan europian? Do të thotë që procesi nuk mund të afektohet nga mënyra, nga preferenca. Ta. Dhe ne nuk besoj që kemi futur
çështjet barazigjinore në sensin që kemi futur gratë apo vajzat apo femër në përgjithësi kemi futur për mëshirë. Kemi futur gratë dhe vajza me vlerë, të cilët sikurse janë pjesë e listave, janë dhe pjesë e preferencës së elektoratit. Do ishte shumë dramatike nëse ne fusim fiktivisht sa për të qenë listë se këto zonja të nderuara nuk do votoheshin kurrë, po vetëm janë atje për shkak të listës. Nuk është e vërtetë. Sepse sot Europa ty nga shtetet shumë të rëndësishme të Europës qeverisin nga gra. Po. Anglia dhe Gjermania nga gra. Po, është falë meritës. Dhe ne duhet të shkojmë që kjo merit konsolidohet. Pra të kemi sa më shumë femra, pra nuk mund të jetë ky një argument. Kjo është një hamendje. Okej. Okay. Të mbetemi tek hamendja. Te meqense është një hamendje, ju çfarë do t'i thonit Partisë Socialiste apo mbetet e vendosur Partisë Socialiste? Nuk kam ndërmend t'i them asgjë Partisë Socialiste. Argumentet që kemi pasur për çështje janë shtruar në tavolinë e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Në rast se do ketë dakordsi nga Partia Socialiste dhe nga Partia Demokratike se nuk mjafton. Patjetër, duhen dy parti të mëdha. Unë nuk kam parë që të jetë shprehur pozitivisht për këtë çështje as Partia Demokratike, pa të Komisionin e Reformës Zgjedhore. Për këtë çështje, megjithatë, është një temë që cilën ne do ta diskutojmë. Po. Dhe do merret një vendim. Në rast se do ketë mendje hapje dhe të pranohet, do t'i bënte mirë procesit në gjykimin tonë. Po. Do ta ishte më i shëndetshëm sepse edhe ju si votues kur veni, do kishit preferencë që krahas patjetër forcë politike ku ju keni binë që do ta votoni, do kishit kënaqësi që ndërmjet atyre kandidatëve, ju sigurisht keni preferenca. Nuk i keni një lloj të pëlqyer të 16 kandidatëve. Dhe ne themi t'i japim mundësinë zgjedhjes. Ta bëjë dhe këtë zgjedhje. Pra t'i japim mundësi që t'jetë më i qetë për votën që hedh. Dikush do thotë që zgjedhja është më i qetë duke mos ia dhënë këtë mundësi. Pa ta mendojnë ashtu, ne mendojmë kështu. Megjithëse Vasili për ta bërë pak me humor, mendonin që tek kjo pikë dhe kalojmë tek gjërat serioze. Ne kam shumë seriozisht këtë gjë. Jo, dakord, po unë po mendoja mos vallë kryetarët e partive të mëdha e kanë pak merak hezitimin ose për të aplikuar listat e hapura se kanë frikë se mos nuk dalin të parët. Mund të jetë kjo frikë? Njerëzore është. Po mbasi të ngrihem unë që këtu i mund të thrisni kryetarët e partive të mëdha dhe tua bëni këtë pyetje. U di të them një përgjigje për partinë ku unë kam ndjenjë bëj pjesë. Po. Ilir Meta nuk ka frikë kjo gjë. Okej, okay, atëherë shohim për sa i përket pikave që ju thatë, ju i keni propozuar, ju aktualisht jeni në krahun e majtë antarëve të Komisionit për Reformën Zgjedhore. A janë këto 7 pika, le të themi, kushte apo janë propozime që ja bëni Partisë Socialiste? Se kam përshtypjen ju fillimisht duhet merrni aprovimin e socialistëve, kolegëve socialistë për këto propozime apo jo? Besoj që ne jemi të gjithë. Pra këto pika kushtozojnë në bashkëpunimin e socialistëve? Ne në tavolinë Partisë Socialiste nuk jemi vetëm ne, është PDU-ja, partia e drejtuar nga Zoti Idrizi, secila parti është sovrane në propozimet që bën. Po. Pra nuk duhet të marrë miratimin e kërkujt. E shtron tavolinë dhe tavolina ndërton. Po. O miratimet dhe mirëkuptimet ose rrëzimet eventuale. Pra atë këto propozime janë tavolinë me të gjithë argumentimin që ne kemi gjykuar të plotë të bollshëm dhe shtarrues për to. Tavolina e diskutimit bën dy gjëra. I pranon i rrëzon njëkohësisht përpara opinionit publik, reflekton dhe cili është mendimi i forcës politike për këtë çështje i forcës tjetër. Dhe edhe për këto gjëra zgjedhësit do na gjykojnë. Ju me gjithë ato fal patëm ne të drejtë apo patëm drejtë ata që na rrëzuan. Okej, okay, po mes këtyre 7 pikave, keni ndonjë pikë të panegocueshme apo ose kusht të domosdoshëm? Mentaliteti i të ulurit në tavolinë me kushte të panegocueshme nuk është mentaliteti i LSI-s. Në çkuptim, ne tavolinën e vlerësojmë shumë. Po. Dhe kemi thënë gjithmonë që çështja zgjidhet në tavolinë. Mos zgjidhen as në rrugë, as në protesta, as me tavolina ekstra parlamentare, ku si shpesh ka ndodhur në Shqipëri, të cilat i kanë bërë pjesë proceset dhe pastaj palët janë kujtuar që ne kur kemi negociuar te kjo kafeja te Rogneri apo te kafeja atje në Tutje, ram dakord shumë, por pastaj ku erdhën në tavolinë dolën sa mohabet e tjera. Gjë e parë jemi të lumtur që debati pro dhe kundër bëhet në tavolinë dhe në sytë e publikut. Po. Dhe kjo shteron asnjë gjurë tavolinë nuk ka monopolin absolut të së vërtetës. Por debati tregon cila palë ka më të drejtë, pavarësisht se kush ka më shumë kartona. Në qartë. Jo gjithmonë e drejta mund të jetë bashkë nën e kartonave. Por megjithatë, në afatgjat njerëzit vlerësojnë gjithë secilin për qëndrimet që kanë mbajtur kohë caktuar. Për njerëz është shumë thjesht. Ka shumë që janë ato mojnë sot. Edhe ndryshimet kushtetuese 2008-s dhe këtë ligjin që kemi ne 2008-s. Për sa të konë zgjedhjeve, ju mbani mend që ne kemi për sakrificë të jashtëzakonshme 2008-t për të posardhur
në një ligj problematik të cilin po e rregullojmë në gjithë këto vite. Atëherë nuk na dëgjonte njëri. Kishim dhe vota më pak, por nuk kishte që s'ishte drejta me ne. E drejta që me ne dhe doli më pas. Pra, edhe ky ishte një mësim që sot jo gjithmonë do kundërshtuar duke parë ke tim shumë vota apo kam unë më pak vota. Do kundërshtuar duke parë cilat janë argumentet më të shëndetshëm që mbështesin njërin gjë dhe gjërën tjetër. Historia e 2008-s duhet ta mbërrijë gjithmonë këtu në kokë për të parë për të mos ricikluar gabimet e të shkuarës. Zoti Vasili, për ta mbyllur debatin e reformës zgjedhore, janë disa shtylla propozime që mes sa duket do të kenë fatin e vetos, siç është votimi për emigrantët, depolitizimin, ne i përmendëm çështja e listave të hapura apo votimi numërimi elektronik. Çfarë mund t'i rregulloj këtij kodi, këtij ligji nëse të gjitha këto skarcohen nga vetot? Në gjykimin tuaj. Problemi është i tillë. Këto thënë me pak fjalë janë çështje madhore. Këto kërkojnë kohë. Po. Një nga arsyet, një gjërat shumë të rëndësishme, të cilat ishin në zëmër të procesit, ishin për këto çështje madhore që e bën që kryetari i kuvendit të kërkonte dhe të bënte ngritjen e komisionit të reformës zgjedhore që një vit më parë. Pra për të dhënë gjithë kohën e durr komisionit. Po. Partit në mënyrë besoj të padrejt e shpenzuan dhe shpërdoruan këtë kohë. Të madhe dhe ne hymë përsëri në cajtnotin e radhës. Dhe sigurisht një pjesë e këtyre çështjeve të cilat kërkojnë kohë të gjatë debati, diskutimi, gjetjes së formulimeve përkatëse, mekanizmeve praktike do të realizonin dhe kjo kohë nuk është. Po. Duke mos qenë e tillë, besoj që këto objektivisht janë të pamundura për të realizuar. Kalojmë tek çështja e koalicionit. Qëndrimi me koalicionin nuk po ju pyes se çfarë do bënin, se e di përgjigjen, ka kohë ende. Por pyetja që bëjnë qytetarët është se duket që në këtë ditë janari nuk ka patur vetëm ngritje atmosferike, por edhe ngritje në politik. Madje të parën e keni nisur ju me një polemik për shkëlzen Dolin, më pas edhe për çështjen e menaxhimit të situatës në rrugë mes PS-së dhe LSI-së. Çfarë po ndodh në këtë ditë janari? Nuk kam parë asnjë polemik të këtij lloji. Vjen keq që t'ju kundërshtoj. Së më qenë fare të kundështoj, nuk kënaqë këtë. Jo, s'ka që perceptimi është që ka ngrica, nuk e di sa janë këto ngrica të forta apo të shkrien me njëherë, nuk e di po. Tani në një që nuk mbulohet natën, do këtë edhe ftot. Ta. Por, me që ma përmëndët, unë nuk kisha polemik, lidur me jo shkëllë gjendolin, që lidhe ka shkëllë gjendolin. Koncerti, po, formati, pa, formati, kisha një sugjerim, shumë miqësor, që përse ime në krye shkëllë gjendolin, kishim një format artistik të shumë të konsoliduar, si që është, jo vetëm orkestra e televizionit, po dhe orkestra simfonike e operas, të cilat janë provuar si formate artistike, jo nga unë, unë s'jam ekspert i muzikës. Pa. Por, pak të në media të huaj, kam parë dirigent të huaj, që kam folur fjalët dhe lëvdatat më të mira për profesionalizmin e tyre, dhe një kësishë unë, me që unë jam shumë më i moshuar nga ju, kam pasur mundësi që përpara se të dëgjojnë koncertin e Vjenës, vajzat e Strausit i kam dëgjuar të ekzekutuar në mënyrë mrekullueshme nga orkestrat tona. Dhe bashkë me këtë, mendoja që mund të lindte një projekt bazuar në gjithë këto fuqi vendase, të kualifikuara, sigurisht duke marrë cilësitë të jashtëzakonshme dhe shkëlqyra siç është shkëlqen Doli, që është një cilësi i spikatur, dhe duke bashkuar të krijonim atë format kombëtar shqiptar që të krijonte risinë e këti koncerti për shqiptarë, pasi profesionalizmi tyre është i lartë, dhe ju për shumë, ne lexuam nga media në qofë se janë të vërteta, ku dhe një instrumentistet austriak, i cili nuk arriti të vinte perkusionisti i orkestrës, u zëvëndsu nga një instrumentist shqiptar, i cili ishte në lartësinë e gjithë tjerëve. Sigurisht, nuk ka qenë polemik për muzikën, prandaj ka patur sepse jo, të më falni, shikoj, si është puna. Megjithatë nuk do doja të mbetëshim shumë sepse ju e sqaruat, nuk pas ka qenë polemik, po thoni. Jo, problemi është i tillë. Shumë thjesht unë përpara se të jem zgjedhur, unë jam një qytetar. Jam edhe një konsumator i këtij produkti. Besoj që produkti nuk është bërë tash i kërin 10 ministra apo 20 deputet. Sigurisht. Apo 10 analistë. Kushdo qofshin, nga ata që kuptojnë nga muzika, nga ata që nuk kuptojnë apo që bëjnë sikur kanë studiuar në Filharmoninë e Vjenës. Ky është konsum për ne gjithë qytetarët. Për çdo që ka qenë sallë, po dhe për ata që kanë ikur në televizor. Pra, kemi të drejtën të japim opinionin, qofshin vetë gabuarit tonin. Ky mund të ishte një opinion i gabuar i një qytetari. Okej. Okay. Atë shkolluar si puna ime, që mendon në këtë mënyrë. Po ka të tjerë që mund ta kundërshtojnë. Unë po të shikoni me vëmendje, po ta mbaroj edhe 1 minutë. Po. Nuk kam polemizuar me kërkën.
as nuk kam hyrë në një debat me kërkën, kam dhe një mendim. Ka pasur, besoj, bëndje trash, do t'i quaj, që zdi të komentojnë që janë përpjekur të komentojnë me mua. Nuk kam, s'kam se komentojnë me mua. Problemi është me çështjen. Jemi më të prirur të kryojmë sa më shumë vlerë artistike në Shqipëri? Ky besoj është projekti i të gjithëve. Okay, pra... Ne në kulturë duhet jetojmë me importe, apo duhet jetojmë me vlerë vendore. Unë bëj pjesë në atë shkollë mendimi, që them që çdo vlerë e krijuar këtu, është një vlerë e qëndrueshme dhe mbetet këtu. Por edhe për njerëz të tjerë. Pasi shumë të ri, do ndërroni që duke qenë pjesë e këtyre formateve të mëdha artistik, do jetoni me një ndër, do t'i bëni shërbim një ndër të caktuar. Pra do kishin shumë të tepër motive të kultivoheshin në Shqipëri. Në të kundërt, do mendoni që gjithçka jonë zgjidhet jashtë Shqipërisë, këtu asgjë nuk krijohet dhe ne do t'i dekorejonim dhe këto cilësitë. Ky është mendimi im. Për këtë gjë, kjo është një temë bisede e karakterit dhe intelektual, një çështje e caktuar, një filozofi e caktuar që është tavolin. Dikush mund jetë më i kënaqur që të jemi si skuadrat e futbollit që jetojnë vetëm lojtarë të blerë, unë nuk jam nuk mendoj kështu. Megjithatë, ti kthehemi pra pak a shumë sqaruar zoti Vasil, ti kthehemi si klimës aktuale. Si është situata mes apo gjendja brenda koalicionit në këtë muaj të fundit se prilli erdhi zoti Vasili? Tani, më thënë drejtën, nuk është një pyetje vështirë kjo juaja. Jo, pasi, nuk e di pse nuk është e vështirë, do ta them ti gjë. Se që mbas 3 muajve, 4 muajve të para të koalicionit, e njëta pyetje. Është dëgjuar e njëta pyetje. Dhe përgjigjja ka qenë e njëjtë? Dhe vazhdon të jetë e njëjtë? Po përgjigjja është kjo, koalicioni mbas pyetjeve të një pasnjëshme vazhdon të funksionojë dhe po mbyll avash mandatin e tij. Po. Pra, është përgjigjja brenda. Përderisa ecëm deri këtu, pyetja është vlerësuar me kalimin e viteve. Okej, okay, por pas prillit a ka vend për pyetje? Çfarë ndodh pas prillit? Pas prillit në radhë parë koalicioni ka një detyrë të madhe. Po. Përpara kësaj pyetjes që është një thjesht dhe vetëm një kërshëri e çastit, ju shuan një kuriozitet në një moment. Po. Koalicioni nuk ka detyrën të shojë kuriozitete. Detyra kryesore është që të analizojë mirë çka bër në raport me atë mandat që mori. Cilat përgjegjësive u qëndruan deri në fund dhe cilat përgjegjësive nuk u qëndruan për shkaqe të themi objektive apo për të analizuar ato që janë shkaqe subjektive. Vetëm kjo na prind drejt një vendimi programor dhe afatgjat për të ndërtuar të ardhmen e edhe të koalicioneve, po të ardhmen e vendit. Se koalicionet nuk janë koalicione për koalicione. Pra do thotë bashkohen ca parti dhe bëjnë një koalicion. Problemi është i tillë, më fal, keni durim se kurioziteti nuk u lë të dëgjoni deri në fund. Dhe çështja është e tillë, në këtë me këtë format, me këtë qasje programore, me këtë program parazgjedhor që bëm, me këtë program elektoral, me këtë program qeverisës, i plotësuam objektivat apo nuk i plotësuam? Përgjigja sigurisht që është një konkluzion të mëdha do bëhen atë. Një pjesë përgjigjeve janë dhënë. Sigurisht ke pasur reforma të mëdha. Po. Reforma drejtësike që një nga reformat të patentuara kurrë më parë, shumë e vështirë si reformë, akoma është një në proces. Reforma elektorale, reforma territoriale, shumë e vështirë reformë e paqasur 20 vjet. Ka pasur zhvillime të rëndësishme në energjetik, të cilat janë sot është ditë objekt debati, po për shkak të zhvillimeve që ka pasur. Ka një rritje ekonomike më të qëndrueshme, duke kaluar nga rritjet minimaliste me të cilat u përballëm në fundin e vitit 2013, dhe një rritje më të qëndrueshme të patën institucionet ndërkombëtare konfirmojnë gjë të tillë në rendin e 3% edhe më shumë, në raport me rritje që ishte më pak se 1%, po që janë në shifra janë të mëdha. Pra i tendencë që një Shqipëri drejt konsolidimit parametrave të rëndësishëm të qëndrueshmërisë së vendit. Thënë gjithë kjo, janë pra këto janë konkluzione paraprake. Po. Sigurisht, në momentin e një analize të thellë, mund dalin edhe problemet që duhet i kishim bërë më mirë, sepse duhet kemi modestinë të themi që kemi edhe gjëra që nuk duhet i kishim bërë më mirë, sepse po të ishim për shembull, një gjë që koalicioni do ta kishte bërë më mirë. Jo, nuk i parapri absolutisht gjë të tillë, okay. Për një arsye shumë të thjeshtë, sepse duhet të jem serioz në atë që them, por problemi që don ky, sepse në të kundër do ishim të vetë kënaqur. Dhe gjithë zoti Vasili, se tani t'jemi pak realistë, nuk është se në 2 muaj keni shumë për t'i bërë koalicionit, dhe gjithsesi... Jo, është në mendimin tënë, duhet dish një gjë që viti fundit, mërë të veçantë, po, një mandat i qeverisës... 3 vite jo, e 8 muaj me 2 muaj, nuk besoj jo, se ka... Jo, nuk janë 3 vite e 8 muaj me 2 muaj, janë deri në qershor, janë 6 muaj, që janë shumë të rëndësishëm, se përgjithsi dhe qeverisës nuk mbarojnë në prill, përgjithsi dhe qeverisës janë... Po sigurisht që po.
Kuptojë ne kisha në parim, peshore nga anon, zoti Vasili. Peshore koalicioni ka bërë më mirë, apo më shumë gjërat miras, apo dhe apo më shumë gabime? Unë bëra një parashtres, para pak minutash, po të prezentuaj ku përmenda disa reforma, thash madhore të cilat nuk janë bërë në 25 vjet. Në përgjigje ku ka reforma madhore, do thot që ka një guxim i kurajit të koalicionit për të qasur reformat të rëndësishme. Kjo është para dhe mbi të gjitha për të vlerësuar edhe për kurajin dhe për çuarjen e tyre përpara. Kjo nuk është vetëm një gjë që e them, kjo është duhet të raportet ndërkombëtare. Për mua, dy reforma të mëdha dhe krijimi i qëndrueshmërisë ekonomike besoj janë tre elementet të cilët e orientojnë në një sens pozitiv punën e deri tanishme. Që do të thotë tani përgjigje më të qartë se sa kaq. Jo, qartë, por unë i bie vetëm të formuloj një përgjigje si që thotë çfarë atëherë me sa kuptova unë nga fjalët tuaja del që peshorja ka më shumë pozitive koalicioni sesa çështje negative. Po, dhe kjo çfarë do ta pengonte për të mos vazhduar është. Shikoj, problemi është i tillë. Për te pyetjeve të cilat duan të dalin të një përgjigje, po që nuk po e marrim asnjëherë zoti Vasili as nga ju, as nga zoti Meta, as nga antarët e tjerë të forcës suaj, pse ka qenë hermetik kur çështjet pak a shumë janë drejt finishit? E bëni do të dallimin ndërmjet të qenit hermetik dhe serioz? Me që nuk e bëni ju, do t'u ndihmoj. Jo, e bëjmë dallimin, po. Po do t'u ndihmoj se ju përdorët, ju përcaktuar ju që hermetik dhe unë e pranoj. Po. Atë që thoni ju. Unë nuk pranoj përcaktuarin, po them cilat do të thotë jetë serioz. Serioz do të thotë ti je i përgjegjshëm për çdo minutë qeverisë së vendit. Po. Në çdo minutë vetme. Mandatin për të qeverisur e kemi ne, mandatin për të mos qeverisur dhe për të bërë opozitë kanë sa të tjerë. Kjo do të thotë që fatet e vendit, përgjegjësitë për të vënë bulat e firmat i ka ky koalicion. Dhe me këtë seriozitet shikojmë në çdo minutë qeverisjes. Nuk ka një minutë ku ne mund të shkujdesemi, se jemi shumë të lumtur e të kënaqur, dhe një minutë që mund të jemi panik se punët po shkojnë mirë. Po të jemi ndërmjet këtyre dy thyreve kaq të forta, do të thotë që nuk jemi serioz. Dhe ne i kemi bërë dhe i bëjmë shërbim këtij serioziteti. Sot në këtë moment që flasim ne po përballemi me një emergjencë natyrore shumë të rëndë. Po. Të cilën është detyruar ta përballojë qeverisja e vendit. Dhe në fund të saj duhet dali patjetër me faqe bardhë. Sepse po të mos dali është në dëm të qytetarëve. Po ndërkohë që kemi çështje të tilla madhore, kemi një reformë zgjedhore, nuk dimë se si do vemi të votojmë. Përpara ju po më ftisni që opozita mund të shtrëngojë, mund të kërkojë shtyrje zgjedhje, më thatë ju. Po. Ja tha sot Blykbash vetëm. Po tha, po, don kur ke çështje të tilla madhore është sa po starton biti buxhetor. Ja çështjet madhore të cilat duhet hyrë në shina dhe pa futur në shina vendin në këto detyrime të mëdha, si mund të flasim dhe bëjmë konkluzionet para kohe, të cilat ja, nuk ndihmojnë asnjërin pal, pse ju mendoni që Partia Socialiste është e qetë? E qartë Partia Socialiste. E qetë dhe e qartë. I ka bërë konkluzionin me kohë. Mendimin tënd. Jo, mendoj, i kemi dëgjuar zonë Rama. Unë mendoj që Partia Socialiste. Rama ka thënë në fjalimin e fundit të konventës, mos gaboj, u shpreh më qartë se sa nuk i kisha dëgjuar ndonjëherë. Tha, "Çiko, ky pavarësisht problemeve, kjo aleancë është mundësia për ta çuar vendin përpara." Po shumë bukur, më kjo, këtë desha të them. Vetëm tha ju po, të vinë që duhet mendoni, keni drejtën të mendoni. Më the një gjë shumë interesante dhe do ta përcjell kolegët Partia Socialiste dhe them që Denisi më tha që vjen i qetë. Dhe të qartë. Unë mendoj që nuk ka asnjë që të jetë i qetë qeverisje. Po. Kush është i qetë në qeverisje, domethënë ka humbur qeverisje. Shqetësimi i përditshëm për qeverisjen është ai që e çon qeverisjen përpara. Kush është i qetë siç thua ti, domethënë qeverisjen e ka marrë lumi. Unë mendoj që Partia Socialiste nuk është e qetë. Është e prekupuar ta qeverisë vendin. Dhe ky prekupacion, kjo mungesë qetësie, kjo besoj është shenjë përgjegjshmërie. S'ka asnjë të qetë në një Shqipëri që cila ka probleme të shumta. Edhe ky shqetësim i përditshëm të mos na zë gjumin natën për të nesërmen, sepse duhet dini një gjë. Ne flasim sot bashkë. Sot ka një pjesë të vendit e cila ka probleme matike të shumë mëdha për shkak të motit. Po. Dhe përgjigjet nuk i jep dot njëri përveç të qeverisjes. Okej, okay, se me gjithë shtrëngimet e fondeve që ka, me gjithë gjërat. Dhe kur them këtë gjë, kush ti më thoni që janë të qetë dhe të qartë? Don diku më fal, ju thua fjalën e zotit Rama. Jo, në raport me koalicionin, zoti Rama është edhe i qetë edhe i qartë. Nuk e di tani se sa ju nesër do ta shohim. Denis, mund të dash një përgjigje tash, okay. Ti mund të vazhdosh perifrazosh Edi Ramën sa të duash. Falenderoj për përgjigjen. Mund të thash që serioziteti kërkon analizë mbajtje qendrime që do dish të ndërtosh të ardhmen e edhe të koalicioneve të vendit. Megjithatë zoti Vasili, megjithëse si është imagjinatën tuaj? Duhet çfarëdo që të ndodhte, një njëti program elektoral, një njëti program politik duhet ndërtohej
si po themi në një prill të vitit 2013. Jo, jo, prandaj, si prandaj ju nuk keni kohë. Sipas jush të gjitha, jo, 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 sipas jush. Nëse do ta ndani, do ndani, le të themi me kë do të jeni, do ndërtoni dhe formacionin. Edhe pyetjet retorike, si pyetjet i bën ti. Po pa e bërë analizën, si mund të ndërtojmë program? Po pse se bërë analizën? Po ne jemi mandatuar për 3 vjet. Se s'ka durim gazetarë që të japin përgjigje. Po pse Rama ka bërë analizën, zoti Vasili? Rama ka thënë një prerogativë politike, nuk ka thënë bërë analizë. Okej. Okej, e kuptova që do të vinjoni për disa kohë na mbani suspens, edhe kjo në fund-fundit është e bukur e politikës. Nuk keni nevojë për qeverisje efektive, por keni nevojë për kuriozitete politike. Jo, tani jemi në atmosferë zgjedhësh, që interesi dhe edhe opinioni publik është në fokus ka zgjedhje. Jo, mos është kështu, në çdo minutë që studioja jote dyçohet duhet të ketë energji elektrike. Po. Në çdo minutë infrastruktura duhet të punojë, pra qeverisja e vendit duhet të jetë të punojë në mënyrë automatike në çdo minutë. Nuk funksionon qeverisja e vendit me ankthin cila do të jetë strategjia elektorale e radhës. Okej, okay, megjithatë zonë përgjegjësia bile sa një moment kur përgjegjësia e vendit zbehet, atëherë fillojnë krizat, atëherë fillojnë tensionat, atëherë fillojnë pakënaqësitë. Të cilat sigurisht paguhen me votë pastaj. Në rastin okay, do doja t'ju pyesja pak për çështjen e presidentit, ka dalë dhe emri juaj në skenën mediatike dhe do doja një përgjigje që nuk kemi problemin e presidentit për diskutuar tash. Pse nuk është problemi presidentit? Problemi presidentit është një çështje e cilën në momentin kur do gjykohet që ka afate kushtetuese, do diskutohet si gjithë çështjet e tjera. Asnjë zoti Vasili, nuk ka qenë çështje mandore. Emri juaj ka dalë në skenë dhe do doja t'ua bëj, megjithëse kam rastin kënaqësi të kemë në studio. Nëse do të propozojmë emrin juaj, do ta pranojmë. Nuk është logjika e emrave, logjika e të folurit tim politik. Unë në tërë jetën time politike dhe deri më sot e kam gjithmonë e kam konceptuar me modestin maksimale dhe kam qenë rob dhe partizan i proceseve shëmbullore të shëndetshme. Kjo është gjëja e cilës duhet Shqipërisë. Kjo gjë krijon institucione të forta. Nuk është institucione nuk janë të lidhur me emrat. Emrat janë gjëja më e fundit, gjëja më e parancishme në gjitha proceset. Edhe kur dihet procesi i kurt i vi, i procesi presidentit, ose ka kohë shumë dhe nuk është etike fare të flasim për zgjedhjen e presidentit ndërkohë që presidenti është detyrë bësh brenda mandatit të tij kushtetues. Po mirë, brenda politikës jeni zoti Vasili, nuk mund të jetë një ambicie e kujdo, pse jo e juaja? Jo, më nuk kam, unë nuk merrem unë me ambicet e medias ti kultivoj si ambicie të mia. Jo, thjesht ju pyeta, pra ju e refuzoni në mënyrë kategorike një propozim të tillë. Unë komentet që bëhen në mënyrë mediatike dhe komentet blogjesh nuk janë mënyra të folurit tim politik. S'ma imponon dot njerëzit nuk kanë për ta bërë kurrë. Unë, si njëri një politikës, do bëjtë pa mundur, si që kam bërë dhe në rastet tjera, ku ka prajsa ka mërë, pa. Kam pasur nevoj për kontributin tim modest, i kam shërbyer që procesit tjetë i pastër i shëndetshëm dhe në fund procesit, shqiptarët kënë parë që këtu pati seriozitet do prodhua një zgjidhje mirë. Emrat, e kënë parë që procesi i përzgjedhjes presidentit, ka futur dhe kanë nxjerrë emra pa fund dhe besoj loja emra është loja më. Po për kriteret, zoti Vasili, ju do ishit për një president politik apo për një president jashtë politikës, si që shpesh herë të nëton të... Si ta prodhoj procesi? Po keni një qëndrim si lësë i në të raport? Nuk kam asnjë preferencë të jatë të caktuar, në rrasë se aji do të ishte me mire nga gjitha që presidentit gëzonte gjatë votimi një mbështetje sa më të mirë, sa më të gjerë. Kjo do ishte shumë pozitive. Ne kemi kushtetut që lejon të zgjedhë presidentit dhe me 71 vota. Pra, majoranca në çdo rast e zgjedh presidentin. Po. E ka në dorë. Por, po të ecurit drejt kandidaturave, të cilat do krijonin konsensus sa më të gjerë, sepse sigurisht presidenti është një njerëz që mëton në bazën e kushtetutës të jetë i përfaqësues i barabartë i të tërë shqiptarëve. Është një figurë e cila momentin kur shkon atje këput lidhet me forcën politike që ka, pa që ka ku ka bërë pjesë, në rast se është pjesë e politikës, e tjera. Pra, gjithmonë më shumë duhet një njerëz përbashkues. Sa më konsensual të jetë ky njerëz në kuptimin që të gëzoj, ky do ishte nga të mirat e mëdha. Sigurisht nuk mund të frenohet procesi dhe ecja e tij përpara, sepse prandaj edhe mekanizmi është bërë një mekanizëm zhbllokues që siguron 71-shin. Mua do të pëlqente të kishte gjithmonë persona apo kandidat të cilët ta gëzonin këtë. A ishin brenda politikës, a ishin jashtë politikës, kjo s'ka ndonjë rëndësi. Okej, okay, megjithëse nuk dëshironi të shprehni për këtë çështje, jo, unë po shpreva qartë si e imagjinoj unë këtë proces. Të paktën për emrin e zotit Nishani, meqense Rama është shprehur duke përjashtuar, mund të shprehni për një rikandidim të tij? Nuk shprehem absolutisht për asnjë gjë që ka lidhje me presidentin, i cili gëzon respektin tim plot, i cili është në detyrë dhe nuk ja lejoj kurrë këtë shkelje etike vetes të diskutoj për një president në vendin tim, i cili ndodhet atje dhe kandidohen, rikandidohen, janë vendimet që janë tërësisht të sovranë vendimet e tij. Unë nuk bëj asnjë koment lidhur me këtë çështje.
Megjithatë, duket sikur jeni shumë neglizhent ndaj këtij pozicioni, jo ju, po si forcë politike, nuk është në vëmendjen e LSI-s presidenti i ri? Jemi shumë serioz që procesi i zgjedhjes së presidentit të jetë ndoshta nga proceset më të mira të zgjedhjes së presidentit që deri tani në Shqipëri. Të jetë sa më pak i kontestuar, sa më pak i përfolur dhe të krijojë sa më shumë besim. Te kjo jemi investuar dhe kjo do investohemi. Jemi investuar në maksimalisht edhe kur që në vitin e largët 2012 në zgaboj, dhe atëherë kemi bërë gjitha sforcat, bile kemi bërë pa mundur dhe në atë kohë, edhe për përfshirën opozitës me gjithë distancët e mëdha që kishin midis majorancës dhe opozitës. Ju kujtoni që me insistimin e LSI-s u i bëi mundur takimi midis zotit Rama dhe zotit Berisha, pra me idenë gjithmonë më të madhe të një procesi sa më gjithë përfshirës, pra i kemi bërë shërbim gjithmonë një procesi solid dhe të shëndetshëm. Në 4 minuta të fundit, zoti Vasil, do doja t'ju pyesja pak për ta mbyllur për situatën që ne kaluam, situata gripale në vend dhe ajo e problematikave nga moti, edhe si mjek apo edhe si ish-ministri i shëndetësisë, si u menaxhua kjo situatë? Besoj që situatat e gripit janë gjithmonë situatat epidemike janë situata që vënë gjithmonë në stres sistemin shëndetësor. Po. Pasi bëhet fjalë gjithmonë për mira e njerëz. Të smur. Shkalla e gravitetit tyre mund të jetë ndryshëm. Po. Sigurisht që nga çdo epidemi dhe nga menaxhimi i saj gjithmonë ka vend për analiza për konkluzione. Sot nuk mund të bëjmë analiza dhe nuk mund të bëjmë as konkluzione pasi epidemia ende nuk është shuar. Po. Në këqyrjen time, paktën me ato shifra që kam dispozicion që bëhen publike, në mendimin tim besoj që jemi hyrë në fazën e thyerjes së epidemisë, pra në rënien në kurbën e rënies. Dhe shpresoj të jetë kështu. Pse nganjëherë është dhe moti që nuk është aleati më i mirë, përgjegjësimet e tij mund të rëndojnë. Dhe besoj në fundin e saj do kemi të bëjmë me një interpretim më të mirë duke parë të gjitha momentet që i paraprin epidemisë, momentin e zhvillimit të saj dhe daljes nga epidemia, cilat janë gjërat ku mund të veproj më shpejt, ku mund të dilej pak më përpara, ku nga ana e promocionit edukimit shëndetësor duhet punuar më mirë, ku sistemi vaksinimit duhet vënë lëvizje më parë, etj etj. Megjithatë, sot qëndrimi është mbështetjet plot punës së Ministrisë së Shëndetësisë për pjesën profesionale, jo politike. S'ka politikë në epidemitë. Kush bën politikë me epidemitë është i marrë, është një emergjencë madhore vende. Personalisht, për çdo gjë që është di dhe mund të kem qenë i dobishëm, kam dhënë fjalën, pra bëj pjesë, jam e konsideroj vetë një nga mira ushtarët e sistemi shëndetësor që shërbejnë në sistem, që qoftë me aq sa di, me këshillat, me eksperiencën e përballimit të disa epidemive të mëdha, kam mundur të menaxhoj epidemin e gripit derrit, në ekipin e gripit shpendëve, pra kam kaluar në shpinën time epidemi madhore, besoj të një graviteti mjaft më të rëndë se sa kjo, dhe besoj që gjithë këtë eksperiencë e kam dhënë vend dispozicion me shumë dedikim dhe me shumë kënaqësi, sepse sado pak të ndihmoj janë jetë të shpëtuara njerëz. Zotë Vasili, dhe pyetja e fundit ka të bëjë me ligjin për mbetjet që duket do të jetë sërish një ligj që do të testojë majorancën. Ndoshta ju nuk e keni ndoshta ide të qartë sepse deri në datën 25 pritet të vinë propozimet, po cili është qëndrimi i LSI-s për këtë ligj në raport me dekretin e presidentit, i cili po zgjatet dhe zgjatet pafund? Edhe për besoj që ai dekret do të merret në shqyrtim. Jam i bindur për këtë punë shumë shpejt edhe besoj që në radhë parë do të bëhet një qëndrim i cili nuk krijon konflikt me qytetarët, absolutisht, dhe duhet të mbajtë një qëndrim i cili e rrit besimin e qytetarëve dhe vendimarrjeve tona. Asnjë vendimarrje e cila shkon përkundrejt dhe qytetarëve dhe u arrit mos besimin atyre, do bënte që edhe ligjet i miratojmë të mos funksionojnë dhe qytetarët të jenë mos besus dhe sigurisht të kenë pasigurinë që gjërat të këqija po ndodhin kurrizë tyre. Për radhë parë do prevaloj qetësimi dhe mbështetja e qytetarëve dhe më tutje ka sigurisht gjitha mundësitë që ligji ka vend dhe kjo është pranuar publikisht që duhet përmirësuar. Për sa i përket afateve, mund të mbetet jashtë axhendës të këtij kuvendi ky ligj apo patjetër brenda qeshore duhet kaloj? Edhe shumë më parë se kaq. Zoti Vasili, të falenderoj për opinionin që ndahet me ne në 45 minuta. Faleminderit juve. Ishte zëvën sekretari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Petrit Vasili, cili ka folur për aktualitetin politik duke nisur nga reforma zgjedhore, çështjet e koalicionit me Partinë Socialiste, si dhe temat e tjera të politikës. Do ndahemi këtu, do të ritakojmë me një tjetër personazh të martën tjetër, deri atëherë natën e mirë dhe miru pafshim.